S'e di se isha jashtë. Po, shijoje, more, shijoje. Shijoje, mos ofendo sot. Hajde këtu i dështuar. Mos ofendo. Hajde merr pak vëmendje. Mos ofendo, jo, jo, vëmendjen e do ti. Vëmendjen ti e do, që puth Brikenën në oborr me pas vëmendjen e njerëzve në oborr. Të banorëve, ha, ç'ke ti që e puthu Brikenën? O, zot! Ça shprehjesh, ça truri ka. Tjetra flet me veten. Të maj fjalim fiks si daja. Jo, ti dëgjon kur thua ajo flet vet, ti dëgjon. Që nuk do nusen tonë të martohet me Vandën. Ti je thjesht njeriu më i degjeneruar i Big Brother. Pse s'mban qëndrim si daja për shembull që çoi edhe i mbështeti. Jo, jo, kjo s'ka të bëjë me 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 dajën. Historia është që dajat nuk e dojnë këto dy bashkë. Banorë të gjithë në living. Edisa! Të po thënë, prandaj. Të shohësh pra. foto nga Vushtrria. Ajo para shumë të jetë nga fansat të Prandaj po. Jo, është fotoja me Po foton ku e gjeti fansat? Po ja kam dhënë pra. Ha banana ta. Nuk e kanë pyet dajat kur e kanë shkruajt ato. Kujdes mos mytesh duke folë. Dajat kur kanë shkruajt kanë thënë pse e keni shkruajt emrin tem? Hajde se s'do prishna ne familjarët se kena shkruajt emrin. Tani po na cënon shumë. E disa po na cënon tash shkreti. Banor. Para dasmës sonte ka ardhur të kujdesen për thonjtë tuaj IBC Nails. Mund të shkoni në dhomën e grykës. Thank you. Shumë faleminderit IBC Nails. IBC Nails. So happy. IBC. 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 Ata Shqipërisë. IBC. IBC. IBC.